Këtë të djel, besimtarët ortodoks kujtojnë paravolin e talenteve. Të gjithë njerëzit kanë talente dhe dhunti, që Perëndia ja ka dhuruar. Zoti i fton të gjithë të përdorin talentet e tyre, por që të përdoren këto talente, në fillim njeriu duhet të ndërgjegjësohet se ka talente, t'i vlerësojë dhe më pas t'i vëjë në përdorim për të mirën e tij, të familjes dhe të gjithë shoqërisë. Njeriu, veç talentit, ka dhe përgjegjësi për mënyrën se si e përdor këtë talent. Ku njeriu i përgjithshëm kultivon dhurata që i dha Perëndia, ai bëhet shkak që nëpërmjet tij të lavdërohet emri i Zotit. Ai kultivon veten e tij që çdo të mirë që bën, ta bëjë në emrin e Zotit, i cili i ka dhënë këto dhunti dhe këto talente. Ajo që ftohen të gjithë besimtarët është që t'i shfrytëzojnë siç duhet këto talente. Dhuntitë ndryshme me të cilat janë pajisur njerëzit nuk janë pronë këtyre njerëzve, por janë asete që Perëndia u ka dhënë për t'i përdorur në dobi të tyre dhe të komunitetit. Në këtë mënyrë, secili sipas mundësisë dhe kapacitetit të tij jep kontributin e tij për konsolidimin dhe zhvillimin e familjes dhe të shoqërisë.